Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Lezër dhe motra, pa që dhe mshirë Allah të qoftë me ju. Nëse ndodhë që nëna jote të lypë të hola, të lypë pare, edhe ti jepë, të lypë shumë, jepë shumë, nuk e hapë gojnë, nuk fletë, nuk e i thukë kupi qanë që ka pëdhynë, Ja jep me një herë punën në qërë në mërë. Prapë ke hynë gjëna. Pse? Nuk ke hynë gjëna pse ja ke dhonë. Po ke hynë gjëna pse ja ke prunë punën në që e ja me të lypë pare. Me në në që muaj ja e vetën me të lypë të pare. Ti, në edhe babës, duhet të mi dhonë pare pa të lypë. Momentin që të lypë, Dhe më thonë ti je vonu me i dhonë pare, ti e ke ngushtu nonën, ti e ke propunën dhe aty që nona me pas nevoj se moti si ke dhonë ti, edhe me u dëtyru e shkreta me, me të lypë. A dim prindi sa fështirë, baba dhe nonën, veçanti anti nonën, sa fështirë e ka edhe baba, më tja më konkret, më dhe më i sakë. Sa fështirë e kanë me i lypë e vladit para, e pa imaginush me këtë vetëm prindi që ka provu mund me të tregu. Na në mosha ma ndoshta se kemë provu, pa ata që në vjetër, po na tregojnë neve. Nona ngushtuot, s'ka që me e me lupe vladit se i dhimet me nën që s'ka fmi e vetë. Por bon në ma ki djali, me shok ka gjenë ma shumë ose për vete, për roba, për se sa që ka, sesa me kry shërbimet edhe nevojat prindrëve të vetë. Prandaj, prej Hukuku li validejn, mos respektimit të prenderve është me apru punën babës edhe nanës, që ata me u detyru me të lypë, anip se i jepti. E prej respektimit të babës edhe të nanës, në veç nanës, është që mos me leju kur nana me të lypë të pare, po ti me i dhonë pare gjithmonë, pare se me lypa ja. Se në momentin që të ka lyp, ku ku për ty. Të më thoni ke prun punën që ajo mu detyru me e zgjat dorën me me çit fjalën pe gojës, po bir mos i kia pas erë se po mduhen nanas. Andaj sado çe ja ai ep, sado çe mir kuptan, sado që me buzqeshje ai ep, ai ti lyp pas ti ep pas 10. Ke hin gjona. Mos më dam mamirash me dhon edhe çashtu se sa mos me dhon hiç. Por po flasim se edhe në kët rast ti e keni çfar përgjësie, një qëfar mangësie, një qëfar mungese të në bikëqyrjes ndaj prendrëve. Allahu na uzoftë dhe na falët, na bëtë për e që prendrit tanë nuk në ngushtohen kur para neve, edhe isha i dalim Allahot faqe bardhë duke e kalu provimin para prendrëve edhe për kujdesit për tyre. Zotë ju ruajt juve prendrit tuaj, Allahu i më a të prendrët të, të, të cilët në kanë vdekë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.